Ja. Pederat. Si ka e min? Po një me? Shë e dash këta kërkuj në Instagram une. Ma ke shua? Ala ma ma e. Drui dronat ma. Lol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 
Yeah, you lie that. Why are you fucking lying? Why are you always lying? Oh, that sheep shot. Pischu die Mutter. Schon rot. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Auf feindliche Aktionen vorbereiten. Oh. Ой, это там умрок. Иди, я бы поняла, сынок. Илай, да, нах, нах. А я блонд, я новый. Аниме, ой. Новый. Че? Боне я, чи ты год прияш рекрути? Че, что? Bona ea. E bona. Cea, nio, e întoart poșaine. Păi ce e întoart? Ea, ea. E meu, e. A, oh, hiten, hiten, hiten. A, oh, taj vet. En en klas, vet. Hiten, shiet. Aj, ma se ndro teme, no e qajnë të tragal dhe kifin, no e. Ein Gegner verbleibt. Ja, ja, njani. Bej, të zëtane. Qa taj apesi? Yes, money back. Mos i dilo, arti, i që pësit të arrasë e që... Blackbeard, ja o budaj! Na, për banë si vegani. E ku majt njo. Për ku vdek, për thot... E ku majt njo e te. Shë nuk i për në këta këtë leshi. Die Gegner haben eine Bombe gefunden, verteidigt sie. Oh, me. O t'ja shi dronë, no? No, e veni prapë. Shhh! Shhh! Dogo, qëm panika. E pa, ku jam ta shif shacallin, pish. Dogo, nuk ta shtaj. Ama shumë, shumë beti, ollë rëmbi, e basë... Valla, kom t'i shkruja saj, më bënë nërvos. Valla i shkruj. A ti shkruj? Ja që... Ule asë e mjohës. Na u gëtë jo gëtë për fotot e këtit, ja që të trasht, ja... Me pishkir. Valla, ti mahëtës. E o të zishtë moj një hlapë e i këni dhe në ma, vërla si, seks një në ma. Ani, për prap gja qëj. Ani.
Това заради мен е шочно слабо, пин слабо да ви така. Се уна си комбо, кто три кат си комбо. Виж ки я ти бо. Ja, ne drone spawnen. Lade neues Magazin! Achtung, die Gegner haben eine Bombe gefunden. Lass sie mal nicht mehr ohne. Fick mal. Ich platziere ein AVS! Skashi, irgendwie. 10 Sekunden noch. Oh, bla! Muss ich nicht mehr ohne. Eine Bombe lokalisiert. Muss man skuchen. Das skuchen bieten muss ich mir stauben, der Scheid bieten. Sie kann flüssig jagen. Chi ti ha lasciato? C'è uno con vdeca, co! Bistone! Tra l'altro è uno con di scruvi, sa. Scruvi. Oh. Trago. Om hetsen kontrollerar vet man bara sidlish. Jag har vunnit Claymore, tror jag. Jag har vunnit Claymore. Ja, nu har jag kört att du kör Claymore. Ja, visst man hjälper sig med Narko. Ja, vi är boj. Trako, bellusha. Låt ska jag göra det. Chefe, kush më kam qëtje? Ego mar, ego mar. Ein operator të ajnë të posë të bleibt. Nur noch ein gegner übrig. Shhh, drogo bëshajnë mo! Troppo stress a Gianni. Bermamu, Bleron, bermamu. Sì. Sì, no, no, no. Der eigene Trupp hat den Entschärfer deaktiviert. Mission des eigenen Trupps erfolgreich. Fanda. Che mappi è, ma vabbè. Mappi a te, a te. Der zona, mette. No, se non dovrebbe farlo. No, quindi affetti, mi mostri in 5 minuti. E qua è l'aida, è una... è una dannata. Se si è qua, è un'inoid? Diciamo che...
Scheiße, Jack Propheten. Ihr müsst eure Drohne verwenden, um eine Bombe aufzuspüren. Da ja. Eure Drohne hat. Was für Knatsch. Haribo. 10 Sekunden. Nicht der. Taukit. Ja, ne, Spawn Trap dann, Boye. Spawn Trap. Spawn Trap. Schätze, was also ja in Minecraft. Kalzoj Minecraft, a ja kalzoj pak. No kalzoj kid, wiem tylko co na okoś. Ero, jakom dany headshot. A kid, majte dokinojet. Der Entschärfer ist nicht länger in deinem Besitz. Ein Hunger am Moment. Guck her! Bisane. Guck her, Porsche an halt! Shhh! Porsche an halt, Leute! Porsche! Guck her, Bisane! Da bin ich mal. Schau da. Ah, ich muss hier. Ja, sei Mama, Sam. Rechts oder links? Right side. Super. Kajt, guck ja, Kajt, Juet. Chat zu den Kamera gehen, ne? Na, aber. Shh. Am uns repickt auch jetzt? Mune të hash një headshot. Am dhe këmë ndër, a? Më të banë ping me të e shafiq. Pabe, që këtë si. A, mërë të më pishke në anës. E bishat. Kusa gjemasa? No, kusa gjemasa për ato? E daj dojt, kutoj shumë la. Ta e bëllë gjë hongre. E hongra mjo i mora di. Gjep i mora. Por që më therë në Instagram ojt? Për boxin, ko boxin? Nuk e di, i taj ma mora. No, nuk të mora, taj nash. U e bum tre. Poks për muzik. Taj gjë kujtove. Ihr müsst eure Drohne verwenden, um eine Bombe aufzuspüren. Aber Uwe Boom. Uwe Boom 3. Na kompat, JBL Extreme. JBL. Eure Drohne hat eine Bombe lokalisiert. Jailbreak. Jailbreak Leaker. Prison Breaker. Unia Fighter macht mir an. Në në bëzër, ojë. Se më luët, varë zonë valla. 10 sekunden bis zum Einsatz. Në më zinë në Rainbow shumë shajnë. 5 sekunden bis zum Einsatz. Se më luët. Albionia i nëri. Bombe gefunden. Gelangt zu ihrer Position und entschärft sie. Ej, sa herë! Oh, me pistol, bire, headshot. Kajti, baba.
Kidna Chaitan. Und Peak. Der Pistole kann zoom, der Peak. Ha? Noch unterwegs. Oh. Ja, ma siamo low, Kaidi, siamo low, combo. Was haben wir denn hier? Ich hasse ihn zu lang, Kitten. Ich bin auf der Jagd. Ma boti! Pi massa, Tietri. Ma boti, ma. Ma be mu, te mu re headshot pi pistoli, te mu dhe mpori shto. Ma boti, ma. Pi massa, mu prej se Tietri. Seriosisht e kam. Qa ki leshi, ku? Qa ki leshi, ku? Te lishi math kan, ke ja ku je. Ai, e gjojnë se të ti në shpulla, si ku një mutës ti ishte. 4-0 4-0 të konfitao. Ah, ah, një po. Haj, bonu veni par atër. Te 0 kill e ki, në loj shepet. Na, nuk lujna kësa li bon ma shumë kill, po në loj shefet. Ma nuk crouch, a u vëllu dal. Shefe poshdi ki, o lish. Më të manë shu dhe këtë e këtë e bane. Në qatë që e djatë gjeke. Nini bet luj që e në momit nervat e në mund, se skadali, skadali e jetu me hipe në mund nervat. Ja. Po taj hec i si kallo vla, as nuk bësh zoom as hiq. Si goma garen ato komp, klau kita aeroplani në drite tu garen. Ja i gje paska. Ki laze zake në në. GN Kite komponent. Nu mal se dodane. Nairobi una shon qife kom. Ai ciao va. Bistana. E në taj banja të dhe stanit falja. Gjitha vëhet? Të dhe stanit e një banë falja. Qëli dhe në Mahmut? Gjitha vë o arti? Na, këmë ndo gjimë thabëm. Ndale televizorin! Po unë e piku kom ardhë. Na, kësë kom kanë. Ngusht, na. Po. Me shqiptark. A me nuk veç. E me latina. Latina. Nuk rejve Allah. Na, kështë ta se kam bëho? Na. Gërdit qëm nuk bëho të. Kan. Natasha. Po e di. E në me ato i kapi. Po.
Kavala und das Sept. Aha. No, kata, jo me madhe sa unë. A ma veç donë që ti shkruj, se veç mi bën like, mi hek like, e prapë bën like. Se ta postoj një foto të vetën, story, atër dhe komentoj, e atër dhe bëjmë objet. S'kam në erba qatë të shkruj. Mu story, sham fake account am të linë, që kom pat punë me film në gjithë s'kam shaj. Në kom një app e kom kitë mund t'i shoh kush ma shoh story në gjithë se kom follow. Po na, unë kom një app drit më ka dalë, mu m'dil, qaj dhe da qaj screenshot prej. Në në followin, në në kush ma shoh story në gjithë se m'bon follow. Kitë senet, kitë statistikë, shajtë të qenqë. Profil stalker, ku që kam qe, jo, gjë. Kje vem privat. Qar për dalë. Te. Kushtet përqesh be like, s'ka drejt, kur kusht se t'guzan. Une veç që mund të përqesh. Si drejt kusht s'guzan. Që pëse ndajna për diherët, që të mikrofonin t'i kushën në shtajnë? Na, bë, hëtë se në pak Rainbow, në një gjimë zati. Hëtë pëshemë ose për përtidhë. Pëse gej jënë të ditë. A, vëna, këse ka vetë kur janë si bebe bojnë. Aha, sa është është të. Ja, profil stalker ka në kam. Numër njëm profil stalker, shetë ta që ka në kam. Du shta shofë që o arti. Më qëko që kom patë. Që e farti? Qëko të së në foli shenë që. Që ato gjithë më pajtë e parës, që që kjo ka ka. E morëve është e? Tja është ta e të zesonë. Jam të ik. Kan. Ha? Në kam më me të e zënë shpaj. Pse ta e në shpaj e ki e të e zët? Si? Dhe më gjeni me tizet të toja këtane. Wow.
Warte. Ty zentonesz chruj. Se s'ka, be. Si e ka emnin ajo? Ma ka zobë, më së boni pisa, ma ka më e pinësa. Po nuk vë thamë se e kini, si... Nuk vë thamë, nuk vë thamë se e vë një afume. Ihr müsst eure Drohne verwenden, um eine Bombe aufzuspüren. Eure Familie, Charbulale. Oh, noch komm. Sehr geheim, nicht? Ha? Sehr geheim, nicht ganz so. Al job, çfarë gjej? Si? Si ka? Noch 5 sekunden. Ej, erë në vetë, si njëre. Ihr müsst eine Bombe finden und entschärfen. Fa, të mrejt një. Al job, gjej. O, nuk, çfarë pëdallë. Pape. O, lishoj ata, o, arti, bane dikon me atë. A, shafi që një sen? Tër, nalt, ja. Të në djegi, të dime. O, ne. A, shafi që një sen? Ta e kja cene, në lesht, taj do t'hin shqipar. A, e në nedikina. Shhh. A, të une, jatë shqipësha në onën. Hec. Qëm e forta. Arti e forta, ruj. Që ta në mesh të kje, po. O, shko në mesh të kje. A, qëtaj, rruju, si të venë, qëtaj, gjatë. Posë... Mas, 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 mas! Kavera, nëmë, nëmë. Kurë, mëne, nëmë. Zëndonëm, bapo. Taj për viti nuk i e dushti i bësha ti. Ihr müsst eure Drohne verwenden, um eine Bombe aufzuspüren.
10 Sekunden. Einsatz in 5 Sekunden. Eure Mission lokalisiert und entschärft eine Bombe. Du hast den Entschärfer fallen gelassen. Ja, aber die hat Hunger, Mut, geht da. Geht auf Deck. Forte hanno va. Ah, sono tanti che sto evra. Dil vegeta pallo sin crei. Ti applago sì. Na, schon noch der Masse. Mann, Kacke. Nur noch einer vom eigenen Truppen. Push hinterm Bau. Ja, Angra. Oh, geht dullen. Ein Gegner verbleibt. E kam 4 fëzë një, sa ke? Qa do ndëm... Ja, qinë, ja, në kik. Pse jam haker. S'kam faj. Bë gjëna më vajnë prap t'jam shëli gjojnë si funit herë. Që i dul kit mute m'bani. Atë këto, të Albion Kalza. E në sot jam që legjën dull offline, se një me një hupi. Trako. Si të mute më ka pas, hiqë se më foli. Trako. Unë e tazët japë të majat. Shkla më fëtajrë. Nuk preshen ama. Majat 20 vjetë janë. Ich kann stoppen, Pisa. Bereit machen. 10 Sekunden noch. 5 Sekunden noch. Angebracht, sollen Sie nur kommen. Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. Auf feindliche Aktionen vorbereiten. Zugangssperre scharf gemacht. Abstand halten. Strokobank? Trago pak. Ein Operator des eigenen Trupps verbleibt. Oh,
Oh Albion, oh i chai da kid, ehi spona. Ehi so, tu te vuoi mute ma che be? Easy, ehi se c'ho ancora un zef, no vla. E di, andai va. E shash kur nxef na o arti. Ma kurva janë pitë tove. Na kujt. A ka dhe një alë gjë njifni që po e dini që në një apë Instagram. Marej, marej. Oh, Arti, jetzt bin ich dann im Urwin. Es bleiben noch 10 Sekunden. Achtung, die Gegner haben eine Bombe gefunden. 5 Sekunden noch. Tür verbarrikadiert! Die Gegner haben eine Bombe lokalisiert. In diesem Bereich ist ein AVS aktiv. Dann schrie. Ah, er durch mich sehr genau. Oh, er durch mich. Trockenbock. Oh, ohne Hunger, Arti. Ja idem kao Zoja, ja tma ta dvoga. Šam lova. Shifša ekipe, kit ka ni killa un non, qit muti një të bon. Zero killa në taj. Ale ma kisht ato qirt. Ki i foto. Ki në koki. Në ki i marë. Eliminiert. E qia qova friend request. Baba është. Parëmënon me lujtë une me atë të në mausë.